Si atë tip që i fike cigare me ke bidoni me thash mos. Ke i provokim. Ke pak i keq nga ana ime, po që ke, ke i provokim, hm? Po normal, normal. I ka e mora unë ujtë, i thash, veç thash, leje më thash. Unë e pash që kish, a din, do ke me thonë diçka për mu, po nuk isha qysh m'ja nxjerrë, dhe thash, okej, thash, t'ja bëj një provokim të vogël. Po bën vetë keqe, the që, hmm? Po bën vetë keqe para që t'japi vetë. Në keqe nuk u bona, po që e provokova. Po pikërisht më? Nuk i bona kurgja, as ja morra prej goje, m'ja hiqa, as nuk. Kurgjë s'i bona. Hajde se kur do të bësh ti me nerva di ti po. Loj nervas, nervash është. Po e ti ke nerva, e ti ke nerva të këqija ti. Mu është shtirë më mi sfidu nervat. Ti je i manë shumë, po nervat i ke të këqija. Mu është shtirë më mi sfidu nervat. Po. Po me ta nxjerr nervin ti hajtë merresh me ty. Ja të më përshëm jashtë, jam shumë tip i qetë. Ti e ki një të keqe që ti s'te len me fol njerin. Ti e ki qef veç me thonë tonën. Ti, kur është tjetri tu fol, ti je tu prit qa mi thonë, ti je tu prit kur pe kryn për me thonë tonën. E ke për veten apo në përgjithësi? Për veten? Te. Po pra, e ke unë kundrejt teje apo në përgjithësi po the? Nuk e di, me tjerë nuk është se të kam pa tu qasë. Ti s'e ke këtë, a? Këtë që po më thua mua. Ti je e vetëdijshme që e ke veten para? Jo, unë e kam me foli person, po. Ashtu thua ti? Hajde më thuj mu. S'lanë me ardhë shumë ato robët e tenisit, e? A, sa mirë ta kanë bërë që s'ka dalë e jotja. S'ka lidhje. Sa mirë ta kanë. Dali ndroj prapë, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Mirë ishte duke qajt hallin, pse e vesh kështu, pse është vesh ajo kështu? Ishte hallin ti mirë, si jam veshur? Po tash ata me diçka do të mu mirë. Me diçka duhet mu mirë. Ma mirë me marrë me gjatë saktë se sa me ja fut kot. Ose më mirë mos e merr fare. Të lojmë temën e. Hmm? Të lojmë temën e tyne. Qa temë do ti? Me hangër bukë. Hajde se. E zgjudhje, po s'do me fal. Unë po themi temë qa dush. Nuk kam një temë tash për momentin. Mendon që të vazhdosh modelingun kur dalësh? Ta kam thanë që nuk e di. Nuk i dihet, nuk i dihet kur jetës. Ta kam Jo, thanë. të kam pyet për televizionin, tash po të pyes për modelingun. Po ta kam thanë të njëjtën përgjigje, nuk e di. Se jetës nuk i dihet. Planet që i bën ti, çdo herë senet që i organizon gjithë dalin ndryshe. Kështu që. Kismet. Mi kismet. S'po han, han e sen. Po s'po han. Kujton se tallem kur them s'po han. Po që për bukën s'mo han. Shprej oreks. A ke hangër më herët ndonjë sen? Para 3 orësh ndoshta. Po bën kishte ato makaroni. Do të kishe thënë këto vllajt madh që mos e merr fare këtë pufin, që të mos kishe ku të shpërqendrohesh. Jo, Aty do kishe folë me zor, se s'do kishe çfarë të bëhe. Pufi është. Do i them unë herës tjetër, do i them mos ta lejoj. Pse? A menon që të ngon ty vllai i madh a çka? Që po tash po të thanë ato s'lejo, s'lejo. Po mirë, me qenë se s'kanë thonë sen, do me thonë që lejohet. Si s'kthyn për veshën, unë ta kthej vetë. Po tash i iku ajo, po men për herë tjetër. Po mirë. Mateo, rregullo pasën e mikrofonit. Men për herë tjetër, kur të fitojmë një sfidë tjetër. Në qoftë se do jem sfidë me ty, ma nuk du me fitu. Po fitoj unë? Ha? Fitoj unë. Ti? Keqja ishte që unë mendoja se darka do ishte jashtë, po nuk ishte. Ku jashtë? Ku di unë? Kur e fitoi për shembull. Me çu ty. Jo, me po kur e fitoi ai Angelo me Euginin, i kishin thënë. Jo, jo. Kur e fitoi ai Angelo me Euginin, thoshin që darkën e kishin fitu jashtë. Ja mendova se ishte e njëjta gjë. Dhe mund të ishte. Po ta që mora, Unë s'du me dalë jashtë, du me nejtë këtu. E do do S'du me dalë hiq kurqysh. Nuk nxjerr njeri jashtë. As për me hangër bukë, s'du hiq këtu do. Nuk nxjerr njeri jashtë, jo. Edhe në qoftë se dal kështu, okej, dal. Po kështu për një darkë me nxjerr atje diqysh si me qëti me, sikur për shembull me ta kallxu flin, e mos me ta jep. Dil dhe jashtë e në ktheu mrena, jo. Po. Nuk du. Po prapë s'do ishe në takt me robt, e kupton. Zë nëse do ishe po në Big Brother. Nga dera kuqe, te makina, ke restoranti, maron jo, darkën. Jo, se të në Zoom këthi ma, du, pra. du me shku në shpi. Ah, ja, ja. Du me shku në shpi. Si nga di nga këtu, ja. Se dhe vllau i madh e din që në qoftë se unë më qet jashtë për një darkë, unë iku, nuk rri ma atë. Ja, s'le unë t'ikësh. Jo, unë bëj qa du të...